Elhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in nusalli wa nusallim ala al-mab'uuti rahmatan lil al alamin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd ba Falënderimet i takojnë Allahut Zotit të botrave, krijuesit e gjithësisë, paqja, mirësia dhe begatitë të madhita të Allah. Qofshin mbi vulen e profetëve Muhammad Mustafaun alayhi salam, bi familjen e të ndershme shokët e ymi nën Debesnik dhe mbarë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë udhën e tij deri në ditën e fundit, ku e lutim të madhushën Allah të na bëjë dhe ne prej tyre. Të nderuar vëllezër dhe motra, ndjekës të kanalit Pis TV, ju përshëndes me përshëndetën islame. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vazdojmë në ciklin e misioneve ngjarje dhe shpallje. Çdo emision ka mesazhet e tij dhe çdo ajet i Kuranit ka mesazhet e veta. Paçka se mund të ngjajnë dhe përngjasojnë ajetet me njëri tjetrin, por se mesajët e tyre që shë vërteta janë të ndryshme. Dhe ajo që farë i bashkon këto mesajët dhe këto ajete, është pikrisht të uhidi, monoteizmi dhe thirja për tek zodi i gjësis. Ajeti i sotëm ka të bëjmë një realitet me cilin të gjithë ne përbalëmi. Realitetin e lidhjes farefisnore, lidhjeve të gjakut, dëshira që njerëzit e familjes, dhe më gjërë, pra ata të cilët ne i do zemra, ti kemi në besimin të cilët i përkasim. Ajeti, ku Allahu Gjellë Gjellalu në drejtohet në kuran në ti famlartë, fillimisht i është drejtuar profetit, ali më pas i drejtohet në mënyrë edukative të gjithë besimtarve, ku thot, i ne ke la të hdimen ahbeb të velakin në Allah e jehti jesha, ti nuk u zon atë këtë dëshiron, por është Allahu Gjellë Gjellalu a i cili u zon atë këtë dëshiron. A jeti në fjalë ka zbritur ose është shpallur shkak i një ngjarje pikërisht për xhaxhain e, e profetit alayhis salam e Butalibin. Në çastet e vdekjes e Butalibi rrethohet nga miqtë e tij si e Buxhehli me shok ose paria Mekës, të afërmit e tij dhe nga njeriu i cili e donte me patjetër më shumë se këta të gjithë pasi që është vërteta e meriton dhe që a i sallallahu aleyhi sallam të donde, pasi e bu talibi si ku se dhe përmendim pak historinë e ti ka sakrifikuar për profetin aleyhi dhe për fejnë e ti. Dhe në të qaste, profeti aleyhi i drejtohe i e duke i thënë, o gjëgjajim, thua i la ilaha illallah, një fjalë me të cilën do të ndërmjetësoj për ty të Allahu subhanahu wa ta'ala a i vështron të rrëdhe për qark, ndërko që në anën tjetër, thritësit për në gjëhenem, er, ku e lusim Allah në gjëllë gjëllartë në mëzda bëj për i tyre, i thonin, apo praktisë besimin e të parve tu, dhe fjale e ti e fundit nga kjo botë, pra ishte që unë vdes, pra pëndrojet, në fejnë e të parve të mi. Pra nuk e ndryshoj fejnë të, të cilën e kam zbatuar dhe praktikuar gjatjetës time. Dhe profeti Alihi Sallam pra piklohet pa mas për këtë mbyllje të cilën mbyllje bu talibi, piklohet pa fund për të dhe Allahu Gjellë Gjellalu për të mësuar një kosisht, për të ngushluar, i drejtohet që ti o Muhammed nuk u të zona të këtë dëshiron, për është Allahu i cili u zonat të këtë dëshiron. Kush ishte e bu talibi? Ebu Talibi ishte një ndër dhjetë djemt e babajt të ti Abdul Muttalibit, të cilin e kemi përmendur uh, në emisione më parë. Dhe në çastet kur ndron jetë e Butalibit, i cili ishte uh, Abdul Muttalibit, i cili për kujdese për nipin e tij, Muhammedin Alihi Serra Du këtë të fundit e lën amanet tek kush, tek e Butalibi. E Butalibi kishte fëmijë të shumtë për vete, por në të njëjtën kohë gzonte besimin e të atit nuk ishte i kamur. Nuk ishte në skamje, ja, por nuk ishte dhe i kamur, ashtu si që mund të ishte vla i ti e, e bulehebi dhe vlezit e tjerë. Pra ishte njëri mësatarë, herë herë me vështirësi të shumë të njetë, që ka bënde do më thënë që të merë dhe për dhe për dhe përgjëjsin e, e një jetimi, edhe pse ishte djali vla i ti, ishte gjë e vështirë, por amaneti i babajt, dëshurie që kishte për vla në ti dhe për djali në vla i ti, ishte më e madhe se sa mundësit apo logarit që mund të bëndë të njëri ju. Nda i merë profetin Alehi në pikrish në moshën 8 vjeqare, e shton në familjen e ti, pra duke shtuar të një përgjësi. Një përgjësi për cilën flet e shoqja e, e butalibit, Zonja nderuar Fatime r.a., të cilën e nderoi Allahu me pranimin e Islamit, e cila e ka edukuar profetin alayhis dhe thotë Nuk bëhej fjalë dhe nuk diskutoj që në familjen tonë të shtrohej sofra pa prezencën e Muhammedit sallallahu aleyhu sallam. Jo vetëm që ndjenim si një obligim, por që është dhe vërtetë a thotë ndjenim dhe ato bereqetin. Pra kur ulej pejgamberi aleyhizram në sofran tonë, edhe fmijet në gopenin. Ndërko që kuraj nuk ulej, dhe më thonë fmijet kërkonin për më tepër pra thamë që nuk ishte në skamje, por nuk ishte dhe ajqë i kamur sa për të plëcuar gjithë nevojat dhe tekat, aq më tepër e asaj i kohë, ku e, nuk kemi si në ditë tonë sot me ku kemi mjetë e për të ruaj të dhe ndryshme, pra rushimi cili gatuaj, konsumohi dhe vetëm kajqë, nuk ishte një mundësi për të jetuar më gjatë a i rushimi. Ndaj, jetoj profeti Alehi Sratu e Sratu në familjen e Ebu Talibit i nderuar jo me të drejtat barabarta me fëmijët e tij, por më shumë se sa fëmijët e tij. Sepse ne dimë atë historinë tregimin e shjuar ku Abu Talibi e merr djalin e vëllait në udhëtimet e tij të tregtisë ku nisi domethën drejt Shamit, Damaskut dhe në qytetin e Busras, pra në afërsi të Damaskut, 120 km nga Damaskut, distanca e Busras me Damaskun, aty ndodh dhe e, historia ndodhia e njohur me priftin Behira, Behira Rahib Murgun, e, i cili duke parë nga larg që në karvanin që po vinte, pra duke mos e njohur karvanin, por në atë karvan shoj, një re shoqëronte, pra i bënte hije një pjesë të karvanit. Pra ku do që shkonte të karvani, ajo reja e ndishtë nga pas. Kështu që dhe Behira Rahim duke par këto shenja, për cilat kish folur dhe më thënë ingjili pra në brendësin e ti Bahira Rahib ifton për drejk mirë po Ebu e len pejgamberin i gamberin bashkë me disa e, shërptor të tjerë pra e len tek karvani kjo dhe më thënë jo për ta larguar për ndoshta për të mos e, e bërë pjesë e një tubimit mërzitëshëm në një kuvend burrash. Pra kjo ishte arsyeja. Mirë për Bahira Rahib duke parë që reja nuk lëvizte nga vendi, tha të lëshoj be, pra i kërkon me këmbgulje që i dua të gjithë ata që janë pjesë e këtij karvani, dhe të mos lini askënd. Pra le të jenë apo sklevra apo punojës apo fëmi, le të Dhe kur vjen ai pejgamberi alayhis salam dhe shikon shenjat e tij, dhe i afrohet ku me disë dy shpatullave. A i profeti a.s. kishte vullën e profetsis, që e kanë patur të gjithë profetët ku e përshkruan zonë e ndëruar a ishe radiallahu anha dhe thot, ishte pak më e madhe se sa veza një pëllumbi, pra madhësia saj pak më e madhe se sa veza një pëllumbi. Dhe duke parë këto shenja të kërësullullahi, i drejtohet të butalibit dhe i thot, uh, kush është uh, ky fëmijë thotë ky është djali im Aty Bahir al-Rahib e surprizon e Butalibin duke i thënë që ky fëmijë nuk duhet të ketë babain gjallë. Pra surprizohet tashmë e Butalibi dhe ky do, do të ishte kontakti i parë çfarë do të dëgjonte për të ardhmën e Resulullahit dhe Resulullahi ka arritur deri në Busra Sham, deri në zonën pranë afërsisë së Shamit, 120 km larg Shamit dhe është kthyer sepse ai Bahira i tregoi se nëse hebrejt do t'i zbulojnë këto shenja, me pa tjetër që do t'a përndjekin atë rësurullahin, ndoshtë do të tentojnë të t'a vrasin. Pra hebrejt ose ata të cilët ishin në një mendje me ta. Kështu që e butalibi rikthehet me të në meke, nuk kemi të dhona nëse a i karvani dhe më thonë vazhdoj, për rëndësishmën që e ka këthyar e, rësurullahin a rehi sëradu e sëram, në meke, ku e runda të si dridën e syve, dhe e mertën në shëqërinë e ti ku do shkonte. Në martesën e tij, pra kur ai martohet me zonjën e nderuar Khadijën radhiyallahu anha, do të ishte mbështet si më i fortë i pejgamberit alayhis salam. Pra do të ishte njeriu që nuk e nuk, nuk janë kursen të këshillat. Pra duke i thënë që o Muhammed, o ti ali vllai tim, ajo Hadija është një nivel lartë. Pra e dim që er zonjë fysnike, është zonjë fisnike, po është një nivel lartë. Pra nëse shkojmë tek ajo, A mos ndodh që të na refuzoi dhe ai pejgamberi Alaihissalam me cilërtesi, me, me dashamirësi i tregon xhaxhait të, të tij se është ajo hadithia e cila ka shprehur domethënë dëshirën ose propozimin që të lidhen në jetë martësore. Kështu që vazhdon jeta e tyre dhe pejgamberi Alaihissalam përpiqet ta shpërblei xhaxhain duke kaluar nga krahu i ngrohtë i tij për në gjirin e një familje të të dytë për zmadhuar familje në tipi krisht, në gjirin e ngrotë të zonjës ndërruar Khadijës radiallahu anha, për t'i ardhur në tim gjajajt të ti, a i vendosë që të marrë një për i fmive të ti, duke i thënë Abbasit gjajajt të ti, thotë të ndihmojmë gjajajt e Butalibin, ku unë të marrë një fmi dhe ti merë një fmi, pra t'i ja heqim së të pak barën, për t'i ja rritur ata, me kushtet dhe piqeshin, ishin kushtet ekonomike dhe vendosit marri pikrisht Aliun radiallahu anhu i cili rritet në mesin e familje së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në pranimin në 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 fillimin e profecisë ai Abu Talibi nuk do të shprehej si Ebu Lehebi apo si xhaxhallar të tjerë të pejgamberit alayhis salam Abbasi i cili heshti ç'është vërteta apo si Hamza i cili nuk ishte në këtë dy nja fare, do nuk interesohi. Për kundra, zi, e Butalibi e shprehu atë kënajsin në djallit vlajt ti, pra kënajin në vetë vete, edhe pse kur nuk e pranoj, ose nuk e deklaroj, do më pranimin e islamit nga ana e ti. Përjetoj vujtjet bashkë me pejgamberin i gamberin Alehi Selam. Ma që quhet ndryshe izolimi, izolimi, në shërë bën hashim, ku fisi pe i pejgamberit, ose barë ku i fisit të pejgamberit, bën hashim, do dhe besimtar, do të izoloheni në një zonë me vendim të fisnikve kurej, kurejshit, një vendim i cili u varë qabe, i cili shënon të ndër të tjera, se nuk lejohet mardhonja trektare me ta, pra as të shesësh, as të blejshë, nuk lejohet miqësia me ta, pra nuk lejohet e, që dikush të këmbej krushi me ta, as të marr prej tyre dhe as të jap tek ata, nuk lejohet u flasin, pra ishin në një izolim në një burg total. Dhe si për çudi, në këtë burg ishte dhe xhaxhai i tij Abu Dhe jo disa ditë, por plot 3 vjet, të izoluar nga pjesa tjetër e komunitetit dhe shoqërisë. Pra vuajti me pejgamberin alayhi salam Aisha dhe ditën kur vin dhe i thonë e Butalibit që na e dorëzo atë pejgamberin, pra na e dërzo Muhammedin dhe t'japim një ndër djem tan. Pra këmishë, kjo, ishte oferta alternativa që të jetonte në paqe apo i lumtur Abu e Butalibit dhe familja e tij. Shikoni se çfarë përgjigje dha ai e Butalibit. Tha çudi me ju o Kurajshit pra me sa mend e thoni diçka të tillë. Ju kërkoni prej meje e t'ju jap djalin tim. Pra jo djalin e vllajt tim, po djalin tim, sepse e kish rritur ai vet. T'ju jap djalin tim që ta therni atë pra ta ekzekutoni dhe të më jepni ju, pra unë të birësoj një ndër fmi tuaj, ndërko që unë të investoj për to, pra që di, do më thënë, a ka mend dhe a ka logik që mund të pranoj diçka të tjilë, Pra jo në shpirtërore, jo dëshurje dhe dëmshurje, pa ka logik që mund të pranojë diçka të tjilë, të të flisë diçka tjetër. Dhe kur i drejtohet djallit vlajt ti, i thot o Muhammed, o Gjaja, këta kur i shite dhe më thonë kanë ardhur me oferta dhe kërcnimet të ndryshme, si kur ta kishe zbu, tishe zbutur pak me ta. A i pe i gamberi, a i sëratu sëram duke menduar për një qasë se Xhxhaja i ti tashmë po heq dor nga mbështetja ka shipe i Gamberit aleyhissalam pra pikllohet dhe thot se ai Allahu nuk do të më humbas pra ndërsa unë nuk do të tërhiqem nga kjo rrugë kurr dhe në atë versionin paçka nuk paçka se nuk qëndron në aspektin e transmetimit ku pejgamberi ka thënë domethënë që sikur të vendosin diellin në njërin kraj dhe hënën në kraun tjetër dhe të kërkonin prej meje që unë të braktis këtë fej nuk du të bëja kur. Atëherë duke parë vendosëmërin e pejgamberit dhe lejnë selam dhe qartësinë e ti, thot dhe pro o djali vlajë tim që farë duash se mua do të më, më keshë më bështetësin kërësorë. Pra, me të drejtë pe i gamberi Alehi Sëram do të piklohi që ai e butalibi nuk do të pranon të islamin. Ndo të në thelësin e ti e kishte bindjen apo miratimin. Mirë po, islami nuk kërkon thjesht një, një, një bindje të brëndshme, por kërkon një deklarat të jashme. Këta të dyja duhet të jenë konform të puchen me njëra tjetërën. Dhe kishte plotësisht të drejtë që e Resulullah i të piklohej, që gjagjaj me gjithë mundin dhe sakrificën që shprehu gjatë gjithë jetës ti në mbështetje të pejgamberit të Arihi Selam, dhe, dhe rrugës të pejgamberit duke vuajdur, duke sakrifikuar, duke u izoluar, dhe duke u izoluar, ba, duke vuajtur bashkë me besimtarët, ndërkohë që ai nuk i përkiste këtij besimi. Por përkundra se si ishin besimin e Kurishitëve, dhe, dhe në çastet e fundit, domethënë, qëndron sërish për krah këtyre njerëzve, të cilët vendosën ta torturonin, pra kishte plotësisht të drejtë dhe këtë nuk e bënte në emër të dashurisë për këta njerëz, por e bënte në emër të asaj që arabët e jetonin më të madhe, madhështia dhe kremtimi ose nderimi dhe shejtërimi i të parëve. Do të thonë që ti po po shkel adetet dhe traditet e të parëve, pra mundesh ta bësh diçka të tillë pra në emër të turpit, në emër të asaj sedrës së tepruar. Ishin arabët ata të, të, të cilët e kishin të parët këtë në gjak një diçka të tjilë dhe i Allahu Gjelle Gjelalu i drejtohë i dhe ti pejgamberit Alehi Sratu e së është Allahu a i cili dësh, uzonat të këtë dëshiron për nuk mund tjenë thjesht dëshirat tona por është Allahu xhelel xhelalu ai i cili u zon. Ne lutim Zotin xhelel xhelalu që të na bëj prej atyre të cilët janë pishtar në këtë rrugë, në ftesën që i bëjnë të tjerëve, dhe të na bëj prej atyre të cilët familjarët, fqinjet e tyre të jenë të parë të cilët i pasojnë në këtë besim dhe bëhen palme në këtë besim. Ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe do të rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit për të trajtuar disa nga mesazhet kryesore që i përfitojmë nga ky ajet. Shikues të i jemi rikthyer në pjesën e dytë të misionit për të fokusuar diçka tek mesazhet që Zoti xhallal xhelalu pra na tërheq vëmendjen apo mesazhet kryesore që na jep ky ajet. Mesazhi i parë dhe më kryesori do të thoja unë është se lidhja me pejgamberin Ali se ram pra mesazhi që na jep Zoti, që lidhja me pejgamberin nuk të bën dobi, nuk të bën dobi nëse ti nuk i përket këtij besimi dhe familjarët e besimit janë më të rëndësishëm se sa familjarët e gjakut kur nuk i përkasin këtij besimi. Familjarët e gjakut të cilët nuk i përkasin këtij besimi, lidhja me ta do të përfundojë në ditën kur largohen nga jeta e kësaj bote, sepse ne nuk lutemi për ata të cilët nuk i përkasin këtij besimi. Ne i lutemi Allahut për njerëzit të cilët e besojnë këtë Allah dhe kanë vdekur me këtë besim. Dhe nuk mund t'i lutemi Allahut për njerëz cilë të cilët e mohuan Allahun gjatë gjithë jetës së tyre, sepse na është ndaluar diçka e tillë dhe nuk ka logjikë që ta bëjmë diçka të tillë. Mirë po, mesazhi kryesor me gjithë pozitën dhe dashurin që Zoti i Gjithësisë ka për pejgamberin Alihi Sallallahu Alaihi Wasallam, mirë po lidhja me këtë profet nuk të bën ndonjë dobi nëse ti nuk ja bashkangjit këtë lidhje ti bashka ti bashkosh asaj ajo çfarë është më kryesorja që i jep jetë, që është besimi në të. Pra ta besosh Resulullahin. Ndaj dhe kanë thonë ose thot poeti, la amru kemel insanu illa bidini. Fela te truki te qwa tikalan ala an-nasab, laqad rafa al-islamu Sulman al-Farisi wa wadaa shirku an-nasiba Aba Pash zotin thot. Njeriu nuk është gjë tjetër vetëm se besimi i tij. Pra jo që farë ndëron njëriun, është besimi. Ndajti mos e braktis dhe voçmërin, duke ju mbështetur prej ardhje stënda. Pra fokusohu vazhdimisht të këtë voçmëria, të këfeja, të kasketizmi. Sepse i islami e lartësoj lartë e më lartë sëlmanin, i cili ishte pers. Pra nuk kishte lidhje me pejgamberin Alehi Sëratu Sëram, lidhje gjaku. Po vodha a, a shirkun në siba e ba leheb, ndërsa atë të fishmin që ishte xhaxha i profetit, që ishte pikrish e Bulehebi, shirku e poshtroi e çoi në gradat më të ulta. Ndërsa në rastin konkret për Ebutalibi, edhe ati nuk i bëri lidhje, nuk i bëri dobi fakti që i shërbeu dhe i qëndroi në krah Resulullahit alayhi salatu wasalam gjatë gjithë jetës së Themi nuk i bëri dobi, do domethënë që nuk e shpëtoi pasi nuk besoi ndërsa dobi bi sërish do t'i bënda sepse pejgamberi alayhis salatu wasalam na ka treguar se ai është njeriu me dënimin më të pakët në zjarrin e xhehenemit për për që ka treguar ndaj pejgamberit alayhis salam e megjithatë është i përhershëm në xhehenem ruina e Zot për i dënimit dhe për i gazepit tënd pra mesazhi i parë ne nuk i nuk i mbështetemi për Ne respektojmë farefisën e pejgamberit alayhi salatu wasalam, por e respektojmë kur ky farefis dhe trashëgimi e Resulullahit i përmbahet fesë së Resulullahit. Nuk i japim privilegje familjes së pejgamberit nëse këta nuk i përkasin rrugës së pejgamberit alayhi salatu wasalam. Rruga e pejgamberit dhe familja e pejgamberit janë çdo besimtar i cili ndjek dhe pason rrugën e tij. Që do të thotë se njeriu t'i bën dobi besimit i tij. Duke i bën dobi, besimiti, bën dobi thjesht për jardhja, sepse ka njerëz domethënë që krekosen, thjesht për jardhja e tyre është për Rasulullah dhe alayhi sselatuen selam. Në të patjetër që kjo është një nder, është një privilegj që mund t'i shtohet besimit, por mund t'i shtohet veç për besimit sepse në mesin e trashëgimtarëve të familjes profetike ka patur njerëz të ndryshëm, siç janë gjithë kategoritë e njerëzve. Ndërkohë që ka patur edhe shumë të tjerë, madje shumica dërmuese, të cilët nuk i kanë përkitur ose nuk takohen me Resulullahin në trashëgimi i gjaku, por takohen ato që është më kryesorja në trashëgimin e fesë dhe të besimit. Ndaj Kjo trashgimia e gjakut që është tepruar ndër breza me radhë, që me patjetër feja na porosit se duhet i kushtojmë një një, një vëmendje të veçantë, por është një trashëgimi që nuk duhet i jepet përparësi më shumë se sa familjes së besimit. Me dikë me cilin të bashkon besimi, duhet të jesh akoma dhe më i lidhur. Ne kemi detyrime ndaj farefisit ton, gjakut ton, të afërmëve tan, me patjetër edhe kur nuk ndajnë të njëjtin besim me të. Amba këta mbeten detyrime ndërsa me ta do të na ndaj me përfundimin e jetës së kësaj bote ruina Zot ndërsa nëse me të afërmit tan, me fqinjet tan, me kushërit tan, na ndan besimi aty mbaron lidhja jonë me to. Pra nuk kemi më njohje me to sepse rrugët tona do të ndahen. Dhe na elusim Allahun xhel xhel që na e marrë shpirtin duke qenë besimtar dhe të na bashkoi fi zumratil mu'minin në grupin e këtyre besimtarëve Atë i kërkojmë Allahu subhanahu wa taala. Pra mesazhi par, i parë, trashëgimia e gjakut dhe afërsia me profetin alayhi salatu wasalam nuk të bëjnë dobi nëse nuk i përket besimit të tij. Mesazhi i dytë dhe çfarë është më kyresori? Allahu xhenne Gjell xhelalu jo thjesht po e ngushllon profetin alayhi salatu wasalam me qenë se Ebu Talibi nuk e pranoi fenë dhe islamin. Allahu po i drejtohet dhe po e mëson pejgamberin dhe ne të gjithë që asesi nuk duhet të dembelosemi apo nuk duhet të plogështohemi kërshi thirje së tjerve në fejnë Në ndodhë shpesh një jetë që njerëzve të cilët ne u kushtojmë një vëmondje të veçantë duke iftuar në këtë fej, jo vetëm që shprehen e, mos pranuas, pra nuk e pranojnë, por madje madje mund ta kthejnë dhe në tallje. E ti kurr mos u pikllo. Do të vazhdosh sërish ta bësh detyrën tënde me to. Ne duhet pikllohemi në ditën kur një person na largohet pa besuar në Zot dhe se kemi bër detyrën ashtu siç duhet ose ndoshta nuk e kemi bër fare karshi këtyre njerëzve. Kjo na na jep atë përgjegjësinë që nuk duhet të flejmë gjumë, por duhet përpiqemi, duhet punojmë në mënyrë të vazhdueshme. Duhet të përcjellim mesazhin e Allahut subhanahu wa taala, por veçanërisht këtë mesazh Allahu të Allahut ta bëjmë me veprën tonë, jo thjesht me fjalë. Në vetvete, pra ata kur e shitën të dëgjonin Kur'anin, mahnitenin me Kur'anin, por nuk mjafton të kjo që atyre të qenë zemra, sepse qelësat e, zemrë, e zemrës, ose zemrave të njerëzve, janë nduar te Allahu subhanahu wa taala. Dhe mundet që Allahu xhelle xhelalu të ta lej çelsin e zemrës së dikujt në dorën tënde. Mirë po kjo don përpjekje. Kjo kërkon modesti, kjo kërkon dashuri të madhe, kjo kërkon sinqeritet të madh. Sinqeritet me Allahun, dashuri për Allahun në emër të Allahut për krijesat e Zotit, duke i dëshiruar tjetrit ato që do i dëshirosh dhe vetes. Ne nuk jemi të tillë Dhe Zoti do të thonë nëpërmjet këtij ajeti dhe shumë të tjerëve na mëson se ai xheneti nuk është krijuar për disa njerëz. Allahu xhelel xhelali jo ka krijuar për të gjithë. Për çdo njeri të cilin e ka krijuar Zoti në këtë dynja deri në ditën e Kiametit, i ka krijuar atij dhe vendin në xhenet dhe vendin e tij në xhehenem, ruina Zot. Çka do të thotë se ne nuk privatizojmë xhenetin, Por ajo që ka në jep të drejtën që ne të ftojmë në këto mirësit, Allahu subhanahu wa ta'ala është e drejta e besimit. Dhe askush nuk ka garanci në besimin e ti. Ndaj ndërlutjet profetike ka qenë që Zot bëj veprat tona më të mira të fundit, pra veprat me cilat do të mbyllim jetën e kësaj bote sepse profeti alayhi salatu na ka mësuar se ai njeriu do të ringjallet me vre, me veprën me të cilën e mbyll jetën e tij. Pra, mesazhi i dytë, kur të mos plogështohemi, të mos dëmbelosemi, ë dhe të mos shndrohemi në pesimist ose herëherë të kaplohemi nga monotonia, që u flas, u flas, u flas, u flas dhe, dhe këta po në të njëjtën formë, jo jo. Sepse ne sa herë që u flasim të tjerëve, sa herë që u qëndrojmë në krah të tjerëve, sa herë që bisedojmë me të tjerët, diskutojmë me të tjerët ose durojmë, durojmë ndoshta sharje të e tyre, ë keq kuptimet e tyre, këtë e bëjmë në emër të arritjes së kënaqësisë së Allahut subhanahu wa taala. Ne nuk pretendojmë, pra sikur se thot profeti alayhis salatu wasalam, që të bëhesh shkak për udhëzimin e një njeriu të vetëm është më e mirë për ty se sa dynjaja dhe çka ndo. Ne nuk pretendojmë se do e arrim shpërblimin e këti uzimin në përmjet sasis të numrave, për se sa njërë zuzuam, por do e arrim knajsin e këti shpërblimi në përmjet arriti së knajsis Allahut, pra duke e bërë këtë. Në edhe profeti Alehi Sëratu Sëram në kam suar se do të ketë për i profetë venditën e gjukimit që do të kenë ndjekës të pakët, ku i përshkruan që ka për i tyre do të kenë ka prej tyre që do të kenë vetëm një pasues, një ndjekës, një person i cili besoi dhe ka prej tyre të cilët nuk do të kenë ndjekës fare. Mirë po vall. Fakti që nuk kanë ndjekës, ai bën, ai shndron këta profet, këta misionar të Allahut xhel xelalu në njerëz të pavlefshëm, jo. Jo ja vetëm që nuk janë të pavlefshëm, po janë në grad të larta tek Allahu subhanahu wa taala. Arsyeja, arsyeja sepse e kryen misionin e tyre me përsosmëri, ashtu sikur se ja kërkoi Allahu subhanahu wa taala, pa çka se nuk patën ë rezultate numerike. Pra rezultati i vërtet tek ne nuk është në numra, dhe ne nuk fokusohemi në numra. Por në të njëjtën kohë Zoti po na jep një mesazh të fundit me cilin dëshiroj ta mbyll domethënë këtë mision të, të sotëm, që është mesazhi i përkushtimit ndaj të afërmve dhe familjarëve në thirrjen në fen ton islame, çka është shumë i rëndësishëm. Pra ka prej njerëz të cilët nisin dhe i klasifikojnë njerëzit, duke njohur shpeshherë në duke njohur njëri tjetrin, duke njohur ë uh, tabiatin, natyrën e njëri tjetrit, shpeshherë dhe plogështohemi si mund t'i flasë këti, sepse natyre e, e këti personi është në këtë formë, është i sërtë, është jo pranuës, është debatuës, është sharës, është ofenduës. Duke njohur këto, ka prej neshtë të cilët kërkojnë të shmangen këtyre njerëzve. Pra, pranon të bashkohet në sebebet të ndryshme me, me, me këto familjarët dhe të afrëm të ti, që ofshim për hajër apo që ofshim për, për, për vdekjet në gjashmet, mirë po nuk pranon që të përbalet me të pikrisht në sfidën e fesë, shikoj kur vjen puna e fesë, më mirë mos i flit atij. Si mund ta shohësh një një kushuri, një të afërmin tën, një person të cilin e ke gjak familjar, ndaj të cilit ke shumë detyrime, me të cilin shkëmben shaka në një tavolinë, pra qesh dhe bën shaka me me, me gjërat kësaj bote dhe nuk mund të pranosh tek vetja, jo nuk mund, dhe, po tek vetje, nuk mund të pranosh me të, po ti tek vetja nuk mund të pranosh që të nisësh një diskutim besimi apo fetar me këtë person. Si mund të pranosh që ti të qeshësh me një person ku e din shumë mirë që rruga në të cilën ai është, nëse do të vazhdojë në atë rrugë, ju nuk do të qeshni më së bashku në të ardhmen. Ne jemi besimtar të cilët besojmë se vdekja nuk është fundi i gjithçkaje, por është një rilindje e vërtetë është një rilindje drejt përjetësisë më pas është banesa e parë e ahiretit dhe nuk është banesa e fundit, sepse jemi bër pjesë e gjuhës komuniste, të cilët na kanë mësuar në mënyrë të vazhdueshme se varri është banesa e fundit. Nuk e përcjellin për në banesën e fundit, por po e përcjellin për në banesën e parë të ahiretit. Ndërsa shpresojmë që banesa e fundit për atë person të cilin e përcjellim me rritet tona islame, të jetë përfundimi i tij në xhenet dhe atë shpresojmë tek Allahu subhanahu wa taala por si mund të pranojmë që njerëzit tanë të mos kenë dëgjuar kurr për nesh për fen ton. Pra, jemi në ato mbledhje dhe tubimet tona familjare. Erdhi koha e namazit, por koha namazit ka ardhur për gjithë, nuk ka ardhur vetëm për ty. Dhe ti që shkëputesh, në të termin pra shkëputesh pak si me lezet, për të falur atë namazin, ndoshta paron shumë sy në një qoshe apo i shkëputur, Ndërkohë që ti duhet të kishe bërë të kundërtën, sepse namazi ka qenë obligim për të gjithë ata që po po jemi të buar dhe po qëndrojmë ne. Më e pakta që mund të bëje është të njoftoje se ka ardhur koha e namazit dhe mua më duhet të falem dhe mundësisht tu japësh mundësi që ata të shohin me sy se si po falesh se çfarë është namazi. Pra nuk do të na vi turp për i Allahut dhe turp për vetes që familjarët dhe fëmijët tan Kur mosta kanë par Islamin me sy dhe praktikën e Islamit me sy. Vallahi kjo është një turp i vërtetë. Ndaj kjo është një thirrje për Allahut që ne duhet t'i i përveshim mëngët mirë, ta fillojmë tek familjarët tanë se në xhenet nuk shkohet i vetëm dhe nuk duhet pranuara se si do shkojmë të vetëm. Gëzimi më i madh do të jetë kur ne në xhenet shoqërohemi nga ato të cilët na kanë rrethuar në këtë dynjë të pak të njerëzit të cilët i kemi njohur në këtë dynja, në ka lidhur puna me to, në ka lidhur fare fisi i gjagu me to, gëzimi më i madhë do tjetë, kur ne të jemi në shëqëri në tyre në gjenetet e lartë në gjenetet firdaus. Dhe jo, që ne të arrim gjenetin, pra të përpichemi për gjenetin individualisht, por dëshira tjetë që të hymë në gjenet kolektivisht. Elusim Allahun subhanahu wa taala të na falet, të na mëshiroj. Të na bëj çelësa në rrugë të hajrit dhe dry në rrugë të keqe. elusim lusim Zotin që të na udhëzojë në dhe të na bëj shkak për udhëzimin e të tjerëve. Të na bashkojë të mira në të mirën dynja dhe të na bashkojë me të mirët në ditën e Kiametit. Të na bashkojë me Zotëritë e mbar të mirëve Hazreti pejgamberin alayhi salatu wa salam. Amin, Allahumma amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.